Muskujt tuaja kanë të njëjtën sipërfaqe me një fushë tenisi. Nuk ekziston asnjë mënyrë për të provuar shkencërisht se ne nuk jemi pjesë e një simulimi kompjuterik. Trupi i njeriu të nxjerr më shumë tetësi për një sivëllimi se sa dielli. As edhe njëri prej paraardhësve tuaj nuk ka vdekur pas sjell në jetë një fëmijë. Acidi i stomaku të shifort sa për të shkrirë edhe zinkun.